kostot e alokuara, tarifa menaxhimi, tarifa shërbimi, tarifa teknike dhe shumë transaksione të tjera janë kostot e zakonshme që ju faturohen degove apo filialeve të kompanive ndërkombëtare në Shqipëri nga mëmat apo palë të tjera të lidhura me to. Ndërkohë që kontrolli I tyre ka qenë një sfidë më vete për administratën tatimore, por edhe për tatimpaguesit shqiptar. Transferimi I çmimit është një nga legjislacionet më të sofistikuara në nivel ndërkombëtar dhe mungesa e njohurive bazë, informacioneve krahasuese apo eksperiencës së aktorëve kryesor në lidhje me këtë ligj kanë për të qenë disa nga pengesat më kryesore për implementimin efektiv të këtij legjislacioni. Transferimi I çmimit në vetvete nuk është gjë tjetër përveç se çmimit që I vendoset transfertave të shërbimeve apo produkteve jashtë territorit të Shqipërisë. Ky është një çmim I cili shpesh në teori kushtëzohet nga vlerat e tregut, por në praktik nuk është vetëm vlera e tregut e cila kushtëzon çmimin e këtyre transfertave, janë edhe interesat globale të kompanive internacionale që operojnë dhe në tregun shqiptar. Globalizimi I ekonomisë ka bërë që dhe në Shqipëri shumë nga kompanitë internacionale të jenë duke operuar lokalisht. Patjetër si kushdo prej nesh kompensohemi në bazë të performancës tonë. Ky ligj I transferimit të çmimit ndihmon tej mase kompanitë lokale të mbrojnë performancën e tyre, sepse ato faturime që mbase ndonjëherë janë të egzageruara apo përfitimet nuk janë të baraspeshuara me faturimet që marrin nga palët e lidhura, ky ligj në një farë mënyre I ndalon. Pra fuqizon kompanitë lokale të mbrojnë performancën e tyre ekonomike. Ky është përfitimi më I madh që kompanitë lokale kanë nga ky ligj. Patjetër që vijnë me një seri dokumentacioni, me një seri masash që kompanitë lokale duhet të marrin në territorin e Shqipërisë, por nga ana tjetër, patjetër që është sfidë, nga ana tjetër oportuniteti është që kanë tashmë shansin për të mbrojtur nga ato faturime të cilat më përpara kanë rënduar performancën e tyre ekonomike në Shqipëri. Ligji është I ri, sapo ka dalë në qershor të këtij viti, është implementuar për herë të parë në Shqipëri. Është një nga ligjet më të sofistikuara në botë dhe në vendet më të zhvilluara me një administrat shumë herë më të zhvilluar, me një treg shumë herë më të zhvilluar, ligji I transferimit të çmimit ka hasur sfidat e veta dhe është dashur kohë për të qenë efektiv në një përqindje të kënaqshme. Tani ne jemi vetëm në fazat e para. Unë jam optimist duke parë edhe audiencën këtu kaq të madhe që interesi për ta kuptuar dhe për ta zbatuar ekziston. Jam po prap optimist sepse kemi vendosur një ligj I cili për nga ana e standardeve teorike është një nga më të mirët që unë kam parë. Dhe këto janë gjëra shumë pozitive. Ana praktike mbetet për të parë, është një sfidë për gjithë ne, duke përfshirë ne këshilltarët, duke përfshirë bizneset, duke përfshirë dhe administratën tatimore, do duhet që të punojmë që të gjithë bashkë për interesin komun, sepse vetëm e iniciuar nga njëra palë apo nga një tjetër, rezultatet nuk kanë për të qenë aq pozitive. Mirë administrimi këtij ligji mendoj se ka impakt të drejtë për drejtë në buxhetin fiskal të qeverisë shqiptare. Nëse shohim dhe buxhetin apo edhe paketën fiskale të 2015-s, një nga zërat, një nga komponentët kryesor të kësaj pakete është mirë administrimi fiskal. Legjislacioni I transferimit të çmimit pikërisht futet tek mirë administrimi fiskal dhe nëse vërtet ne arrim ato objektiva, mendoj se kemi përpasur rezultate pozitive dhe në buxhetin e shtetit, por duke mos bërë një rritje të taksave apo të barës fiskale, por vetëm mirë administrim, pra nuk po prekim performancën ekonomike të kompanive, por nga ana tjetër po shtojmë të ardhurat për buxhetin. Pra është një situatë që nëse menaxhohet mirë, është win-win apo fitore-fitore nga të dy anët. U shprehet se mund të ketë edhe fitore edhe për kompanitë, cila do të jetë kjo fitore e kompanive të themit, në thonjë e biznesit në këtë pjesë. Për mendimin tim, fitoria më e madhe e kompanive do jetë që ata do kenë një bilanc të shëndosh. Pra, nëse performanca e tyre ekonomike është e shëndosh, kjo performancë ekonomike do të mbrohet, nuk do të përkeqësohet nga faturime që mbase ndonjëherë janë dhe të egzageruara nga palët e lidhura.
Të gjitha kompanitë internacionale që operojnë në Shqipëri nëpërmjet një dege apo nëpërmjet një filiali preken nga ky ligj. Nuk do të thotë që të gjitha prej tyre do të përfitojnë. Sfidën për të përballur apo për të qenë për të respektuar të ligj do ta kenë të gjitha, sepse vjen një barë me këtë ligj, një barë dokumentacioni, një barë implementimi të këtij legjislacioni. Ai përfitim ekonomik që uni referohem është pikërisht i lidhur me ato kompani të cilat kanë performancës shëndosh, por mbas faturimeve që atyre u vinë nga mëmat, që ndonjëherë janë të drejta, ndonjëherë mbas ajo dhe aq të drejta, kjo performancë dobësohet. Por tashmë për këtë qëllim është miratuar legjislacioni. Mos deklarimin e administratën tatimore nga këto sipërmarrje do të penalizohet. Ne mendojmë që pas penaliteteve tjera ku është një kapitullitor i penaliteteve, të shtojmë dhe një pikë në lidhje me dokumentacionin e transmetimit të çmimit, është shumë e vogël. Shtetet ndryshme kanë penalitete, i kemi parë nga eksperienca e tyre, shumë më të ndryshme se kaq. Por unë mendoj që të vihet një penalitet prej 10.000 lekësh të reja, 100.000 lekë vjetra, për mos plotësimin e dorëzimit të dokumentacionit duke për çdo muaj vonesë në qoftë se ti si të adimë gusë nuk e dërzonë. Praktikisht, transferimi i çmimit ka qenë i parregulluar ose ka pasur një nen specifik në ligj për tatimin mbi të ardhurat. Por detajimi i tij mungonte plotësisht dhe e bënte të vështirë ose thuajse të pazbatueshëm. Me ndryshimet e bëra për çdo transaksion midis dy kompanive, që do të konsiderohen subjekte të lidhura me njëra tjetrën, qofshin këto nën, bi, deg apo motra, do të ushtrohet kontroll tatimor.